Na shqiptarët, devën hesap s'e bajmë, veç e dim rritet në Arabi, e arabëve, arab edhe u kry, kjo është mentaliteti jonë. Ty si musliman po të foli o musliman, thotë Allahu azze ve xhel wal budne, xhealnaha lekum min sha'airillah. Devën e kena ba prej dispozitave të Allahut azze ve xhel. Ti si musliman nga, nuk po të foli ty i cili nuk e don fenë, ty i cili e don fenë po të foli. Paramendo veç këta o musliman, ti don me i tregu dikujna se sa i madhërishëm është Allahu azze ve xhel, se shih çfarë krijimi ka bo Allahu azze ve xhel. Çka përmen? E përmen qijet, tokën, Përmend krijesa boll, ama te devja nuk shkon menja, nga qysh thotë Allahu azze ve xhel, Efela yanzurune ilel ibil, a nuk e kqyrin devën se qysh është kriju, e para, devja. Wa ila sema, a nuk e kqyrin qiellin qysh është ngrit, wa ila al-jibali kayfa nusibat, a nuk e kqyrin kodrat se si janë ngolit, a s'e kqyrin tokën se si është shtri, mirëpo me çka ka fillu? Me devën, s'e shohin devën qysh është kriju, Ti paramendo, me dash ti me i kallzu dikujt e i thu a nuk e kqyrin qiellin, s'e shohin kodrat, s'e shohin tokën, te devja as që na shkon menja neve o musliman. Ama Allahu azze ve xhel e ka përmend si të parën, a s'e shohin devën? Devja është jashtëzakonisht e çuditshme o musliman. Njani prej njerëzve e ka vet një herë Muhammedin alejhi selam i ka thonë ja Rasulullah, nëse gjaj diçka, e gjaj një gjësend, çka me bo me ta? Ka thonë Muhammedi alejhi selam, merre maje, Edhe lype vllaun tan një vjet. E nëse e gjan jepja vllaut tan, e nëse s'e gjan jepe sadaka. Për shembull e gjan një orë, e ngjet, edhe ju kallzon te xhamia që e kom gjet këtë orën, e njeh najkush naj musliman i cili ka hup, një vjet e man, nuk lajmërohet kërkush, atëherë e jep sadaka. Atëherë ky pyetësi e ka vet ka thonë ja Rasulullah, delet nëse i gjaj. Ka thonë Muhamedi alejhi selam, i merr i çon menjëherë te shtëpia, i ngujon, i mshel. Për shkak se ato ose janë tuat, ose i merr ti, ose i merr uki, i çon te shtëpia ma s'pari, tani fillon me lyp vëllaun tan, i cili i ka hup. Njëjtë. Tani ky pyetësi i ka thonë, ja Rasulullah, e një deve, nëse gjaj devën, çka me bo me ta? Ka thonë Muhamedi alejhi selam, çka ki të baj ti me devën e humbur? Edhe ju ka kuq fytyra. Çka ki të baj ti me devën e humbur, çka po të lidh me ta? Thot Allahu Azza wa Jall, "Wa idha al-'isharu uttilat." Kur devja me bar, devja me, me deve mrena, domethonë me deve në bark, kur një deve e tillë jet pa çoban, atëherë prite kiametin, shka për derdhet ma, gjithçkafi, kur devja jet pa çoban, jet pa çoban, domethonë, nuk i intereson kërkujna për devën, por shkak se s'e njohin devën. Argument te Themud e ka dërgu Allahu Azza wa Jall deve. Ju ka thonë Rasulullah, lene, mos e prekni. Lene veç të hanë, mos e prekni. Fa aqaruha, e kanë therë. Njani prej njerëzve ma të poshtrum ditën e gjykimit është ai i cili ka therë këtë deve. E çuditshme. Nga musliman për me kanë më e qartë, thot Muhamedi alayhi salam, a nuk don njani prej juve me dal në kopshtin e tina? Edhe kur të kthehet, m'u kthy me dy deve t'shnosha. Ju ka thonë sahabëve ata fukarallak, kanë thonë, gjithsesi ja Rasulullah. Ka thonë Muhammedi alejhi selam, me shku na njani prej juve në xhami, me i mësu ose me i lexu dy ajete, është sa dy deve, tri ajete sa tri deve, katër ajete kat, sa katër deve. Edhe sot lexoni ajete qaq deve. Ama ajet edhe deve pse? Çka na u lidh këtu devja, çka është puna e deves? Tani ka thënë Muhamedi alayhi salam, ai që shkon herët në xhami, sa një deve, e keni këtë hadith. Fiton një deve. Çka po na lidhet devja o musliman? Nga musliman, devja është ujë, simbol i ujit është devja. Thot Allahu azza wa jall, "Walau istaqamu ala at-tariqa", sikur të rrinë njerëzit në siratul mustaqim, ju jep Allahu azza wa jall ujë. Çka jep? Ujë. E uji është simboli i jetës. Uji është simboli i jetës, e simbol i ujit është devja. Tash e kuptove pak e shumë devën. Domethënë, kur të presh ti kurban një deve, është sikur kur i thua Allahut Azza wa Jall e pres simbolin e jetës tem e pres, jetën tem e pres për ty. Kjo është devja. Për qata dhe po kam qef me ju folë në këtë kohë për devën, për shkak se është me rëndësi me ditë musliman se çfarë vlere ka me pre një deve kurban. E di që është e vështirë me gjetë, ama s'paki me njofë si temë, e lusim Allahun Azza wa Jall me na lehtësu, po besoj që ke e qartë, edhe pse u munova sa ma shkurt që është e mundshme për shkak të kohës ju, mua ban Allah, selam alejkum.